Sërish së bashku, do të vjojmë një tjetër bisedë, për që ndrojmë tek aktualiteti politik. Me mua në studio është zoti Roland Beko, pedagog. Mirëserë, zoti Beko, falemderit, kënaj si gjithmonë. Tashmë politika shqiptare, dy forcat kryesore kanë ndezur motorët për zgjedhjet e ardhshme parlamentari, janë përcaktuar dhe drejtuesit politik, ne i njohim, janë bërë publik emrat e tyre, qark pas qarku. Ne do ndalemi pak tek Partia Demokratike, meqense ju jeni një demokrat i vjetër dhe Partia Demokratike mbetet e juaja pavarësisht se nuk bëni pjesë e kjo aktualja, Partia Demokratike e Sali Berishës. Por gjithsesi, ndonjë emër që ju surprizoi, zgjedhje në përgjithësi ishin zgjedhje të duhura të Sali Berishës, që përmes këtyre emrave do të mund të bindin elektoratin dhe të mundin Edi Ramën. Po, tani midis 12 emrave që kanë nxjerrë zoti Berisha, mendoj që të paktën 3-4 janë emra që kanë pasur rekorde në të shkuarën, rekorde pozitive, duke në zonat e tyre duke marrë një numër të lartë votash. Por lëvizja nga njëri qark në qarkun tjetër më duket se ka mundësi që ta uli pak eficiencën në individuale të këtyre drejtuesve të qarqeve që kanë pasur rekorde pozitive, të pak e kanë fjalën për ata që kanë lëvizur nga qarqet e tyre ku janë zgjedhur deputet. Zoti Boçi nga Elbasani në Shkodër, zoti Saliani nga Shkorça, një tjetër qark nga dhe zoti Elbasan, Bardhi, po. Dhe zoti Bardhi nga Elbasani në Fier. Në Fier zoti Bardhi nuk është se pati në një rekord pozitiv të votave për rritje së vërtetës edhe pse që sekretar i përgjithshëm i Partisë Demokratike në një qark të madh si Elbasani, por të paktën Saliani, Boçi, Flamur Hoxha, Xhelalziu janë të paktën katër figura që kanë pasur rezultate dhe i njohin zgjedhjet, dinë si të punojnë në zonat e tyre, por çështja nuk është tek këto emra, çështja është tek ajo çka është Partia Demokratike sot. A është Partia Demokratike sot një parti për të fituar, e gatshme për të fituar apo jo? A është ajo një parti pushteti, a është ajo një alternativë qeverisë dhe a është ajo shpresa që kërkojnë shqiptarët të gjejnë midis politikës për të zëvendësuar qeverin më të korruptuar në Evropë? Sali Berisha ka thënë që në 2025 nuk do jemi më në opozitë. Po, çka ka thënë Sali Berisha, të ishin bërë ato që ka thënë Sali Berisha, Partia Demokratike sot do kishte, kush e di ku do ishte, domethënë, por Edi Rama ndoshta do ishte harruar, por çështja është që gjithçka që thot zoti Berisha sot është e pabesueshme, është e kontestueshme dhe ky është problemi, sepse problemi i asaj partie në radh të parë është Sali Berisha dhe konflikti që ka brenda, që kaloi Partia Demokratike për 3 vjet duke u ndar në shumë pjesë. Prandaj u bërë ato pyetjet, ja është Partia Demokratike gatshme për ta marrë pushtetin apo jo? Mendoj që jo, nuk është gati për ta marrë pushtetin. Nuk është çështje emra dhe figura. Problemi i parë është Sali Berisha, problemi i dytë për nga rëndësia, do me thënë, është ndarje e partizet demokratve të djatëve, duke mos qenë të unifikuar qofte edhe ashtu të ndryshme njëri tjetrin, pra si një opozit rurale, kemi një opozit të copëzuar dhe që kanë objektiva dhe qasje të ndryshme në mënyrë se si do të vinë në pushtet. Pjesa me madhe deputetve demokrat janë të partia demokratike. Nuk mjafton që të vish në pushtet, bile nuk do mjafton të ti ishte dhe gjithë Partia Demokratike e bashkuar, ose, e thonë ndryshe, nuk do mjafton të as Partia Demokratike të marrësh si që ka qenë në 2021. Pra, të marrësh si që është dhe të qoshë sot për të konkuruar, nuk do mjafton të fiton të pushtetin. Pse, sepse se pari, zoti Berisha, duke dashur që të ishte me çdo kusht i pari opozitës, në radhë pari Partia Demokratike dhe pastaj i pari opozitës, bëri kompromisin e madh me Ramën, do të thënë ne vazhdoi pazarin e 2008-s edhe sot në 2024-ën. Ndryshimet në kodin zgjedhor. Ndryshimet në kodin zgjedhor dhe për t'i dhënë politikës shqiptare ose për të mos e lejuar politikën shqiptare të dalë nga bipolariteti, pra dy polariteti, që është Rama në pushtet, Berisha në opozit. Tani çdo gjë që thotë dhe bën Berisha është e pabesueshme. Mirë, më shpjegoni pak zoti Beko, ju thoni që ai është problemi në Partinë Demokratike. Në këndë vështrimin tuaj, duke njohur demokratët, një pjesë e tyre kanë qenë kolegët tuaj. Pse nuk e shohin ata këtë problem të Partisë Demokratike që është Sali Berisha? Çfarë i lidh kaq ngushtë ata me Sali Berisha? Asgjë, i lidh thjesht të jenë në parlament, po, të jenë në parlament për 2025-ën, pastaj pas 2025-s të shikojmë si do projektohet opozita për 2029-ën. Pra, a do jetë zoti Berisha që do të rriqet dhe këta të jenë aty
në loj, është për mirë të jenë brënda, si i thonë shqiptarët në tafë, sësat lëmë. Një mandat mund të fitoni edhe nëse do të ishte dikush tjetër në kryet partisë demokratike. Por nuk e tentuan, pjesave madhe tyre tentuan që të balafaqoheshin me zotin Berisha, të largonin atë dhe nuk arritën. Nuk arritëm do të gjithë që ta largonim, për kundra si Zotin Berisha, në mënyrën se si bëri qasjen e ti me foltorën dhe pastaj me karizmën e ti, me luftën e ti, me princip pa princip, dhe shumit se luftës ti ka qenë pa princip, do edhe një luftë e pa moralshme, por ai nisur nga parimi Machiavellis që qëllimi justifikon në mjetet, arriti që edhe pse është në mënyrë të pandeshme, ta i të partin në dorë dhe ta hipotekoj. A i kërkon që ta lërë, nuk i ndereson fitoria e Partisë Demokratike, se po të i ndereson dhe fitoria e Partisë Demokratike, kishte momente që edhe në mënyrën e rëmushme dhe egoiste si që këthyë, edhe të pandeshme si që këthyë, mund të bënde regullime gjatë rrugës. Për shembull, ka pasur 2-3 raste ku ai mund të bashkon dhe partinë, pavarësisht se jo të gjitha do t'i bashkangjiteshin, se unë e të tjerë të paktën që e kemi ndarë mendje, që nuk në kanë ndarë thjesht Berisha apo simpatia për Berishën, antipatia për Berishën apo simpatia për Lulbashën, por në kanë ndarë një parim selbësor, që ndarja nga berishizmi. Shqipëria duhet ndajt nga berishizmi, jo vetëm, e kam thënë dhe cilësoj prapë se ka një keqë kuptim, duke cikur është personal e imja me Sali Berishën, jo, e kam dhe praktika që bënë Edi Rama sot e Partia Socialiste, dhe temi është punizm, është berishizm, sepse është partia e kryetarit, si Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, janë dhe dy partit e kryetarve, është modeli vjetër i partive politike, dikush mund të më dalë dhe më thotë po pritë se dhe në Evropë partit e kryetarve janë. Po, po, aty ka mekanizm regulus në ndarje në pushtetit brënda partis, ku i socionet i regulojnë partit, ka qek e balans. Sali Berishës nuk intereson fitoria, dakord, Sali Berishës nuk intereson. Jo, aty a i fitoren e do, po nuk e arrin do të, është i vendishim që nuk e arrin do të fitoren. Jo se Berisha në vetë vete nuk do të jetë kryeministri vëndit. Mirë, po, shumit që deputetve që janë praktik. Ta bëjmë të sjarime, ma bëni pjotje, a i duke që po të mundte që të ishte kryeministri, ndoshta do të përpijtë, do të kishë më të letë të regulonde dhe problemet e ti të paktë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo me faktor tjerë, që unë prap jam i bindur që nuk do ndryshon dhe do të në një gjithë, paktën duke njësur nga historia e këture mardhënjeve delikate që vendosin në midis Departamentit Shtetit, Presidentit Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe personave të shpallur non grata. Ka ndodhur një ose dy raste në gjithë botën, kur u shtequr non grata këtyre personaliteteve dhe janë pranuar, por Zoti Berisha nuk do të pranojë asesit, një vënda të darin NATO-s, me Berishën e refuzuar nga Britanie Madhe dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, dy fuqit më të më dhatë të NATO-s, të pranojnë një të uleshin në tavolin me një kryeministri që nuk e dëshirojnë, atërishë kjo do të arëndon dhe Shqipërin dhe Shqiptarët, nuk do të ndihmon dhe atë. Sërish me deputetet që janë afër Sali Berishës e kam pyetjen Zoti Bejko. E duan ata fitoren e Partisë Demokratike? Duan ata të rikthehen në pushtet? Të rikthehet Partia Demokratike? Që duan të fitoj Partia Demokratike? Po, dhe unë duhet të bëjmë presidenti i Republikës, po s'bëjmë dot.